Komandës i kanë bo një gjo aty edhe, se ishin të qesh. Ishin të qesh për palidhje. Ato se e bona si polic. Unë e sigun me ullë aty në shtëpinë. Po. Mi mori të dyja kafet. Kush? Ylli. Mori njënën se ishte kafja ime, se kështu, e derdhi një. E lashte që shkova në tualet, e bona kështu si kjo. E mori, po s'kom t'i thonë gjë që ku është kafja fare. Po ka mision e vdekme. Nëse. Në Agaj. Besoj. 100%. Jam i bindur. Mision për qa? Misioni edhe duhet me i djeg tjerëve, kupto, po si djeg njeri. Hmm? Misioni është edhe që t'i djegi tjerëve. Në që kuptim? Po, po boni diçka Ylli që t'i djegi tjerëve, po si djeg kujt. Po, po, si djeg atë e vendos Agaj, kujt i Jo, më jo. djeg. Se besoj që është me mision Agaj, por është thjesht me mision me veten e vet kështu dy ditë të fundit. No. Para prime, e kupton? Du të zbuloj qa me no ky, du të zbuloj qa me no ai. Urime i thash. Se ke kuptu dërë dëshë. Ka qefin e vetë, bro, po. Mm? Ka qefin e vetë, do me shiju në maksimum. Andrea, kujdes mikrofonin. Ato quhen grupi Kujdes mikrofonin. Ja kam gjithë emrin Kujdes mikrofonin. Kurse ti me Elinar si mund ta vej emrin? Bonnie and Clyde. Probably. Në që edhe shpërtheni këtu qysh. Si shpërthen? Ha? Si shpërthen? Shpërtheni në debat të sigurt, po? Bonnie and Clyde. Ky pastaj është qeverin vete. Nga unë jam qeverin vete. Sot ka qenë ditë shumë e mërzitshme. Shumë ma... Dje ishte okej. Pa dje ma i ditë mas prime-it normalisht më mirë mos e pyet. Ylli e ma. Po le, bu, që me yllin e ma. Qa po të bo ylli e bu, lene mos është. Thirrë pi pasa? Jo, më fal. Ha? Mu do që më thirrë. Unë jo, jo. E. Thash. Ylli e ma. Po le, plaka. Lene mos se na njëtet. Ja! Që fëmijë i lumtur për lënë të takzoj. Knaqet. Ko të krijo situata me në vetë knaqet. Po... Është kopil, është, është, është i sjut. Ka puk. E, i shoku im ka qenë, do më kur isha një më 12 vjeç, të shkrat, jo? Shkret sa patlon baba, okej? Alla. Shpia lake kati funit, okej? Si me thonë, këtu tarraca këtu lartë, okej? Shpinë të parku. Po kështu fibër, si atlet. E jetonte me nonën me motrën, okej? E prishet antena televizorit, okej? Do shkoj unë, se kishte marrë rolin, apo do? S'kishte që më bo. Shkoj lart tash në tarracë, antena lart, kub betoni, okej? Po. Shufër, e Po, si kanë qenë. Kaq, dhe i tub, i vën, i ngul të shufra hekrit edhe antena, normalisht kishte lëviz dhe kjo që, po antena këtu lart. Okej, ai betoni, a se matha. Si fibër që ishte, vetëm kur thot, një gjoj i zot thot nga pallati tjetër një, ra! Si ra, kjo, ja kuptove dhe tha, kur filloi tha të shku, i, i, shifsha poshtë, i, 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 klap kthehet ku ajo betonit. tha. Edhe është histori e vërtet. Majt, po ndërkohë këtu, dritarja e Po, dhomës, me telat që ne të rroba. Po, Kur tha prapa e gruaja nga pallati tjetër. Ra! Kur tha, më këputa edhe ajo kur një tu kapte telat e rrobave, tha. Ding, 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 fillun gati, se ishe shumë afër distancën me telat e rrobave. Ding, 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 ku u kapa të hekreta që ma dhe telat e rrobave. Kjo është më e forta. Se e ka shpëtu zot, ajo prapa, ra, kupton nga krahu tjetër. Edhe ky tash te xhomi i dhomës vet. Tak tak tak. Mami. O ma! Se s'desha me tre mami, tha, kupton? I të merë shumë o burë. Kështë dalë në nga vetë aty qa, qa, o burë. Asë gjë, mos bërtit. Asë vetëm të rish mrena edhe. I pa parë. Që vjetër si histori, ta që është bo me kalamar. pa zoti. Shpirt njeriu. Po pa zoti, pa edhe vetë shumë fibër, po kur e tregon. Ai vetë e tregon si frikë shumë, a kupton se çam ka gjetë, kështu kështu. Po kur e analizon si histori sa për qesh ka qenë. Vetëm ajo që bërtiste ra dhe kjo pjesa, mami, sikur s'kishte ndodhur si gjë. Yllë. Lale, lake edhe një dy hapa i qesim atje ke dera këto ne. Kë? Po këto pra grupi kujdes mikrofoni. Grupi KM. KM. Po jo se KM është dhe Kalofsh mirë. kalofsh mirë, është KM kryeministër. Kryeministër, se, kryeministër. Ej. Si me ja bo me e myll derën. S'mundesh. A? Po s'mundesh deshe me bone të fakiri dhe prapë s'u lejote. Me myll këtë derën e burë, është blloku dera. A kupto? Kanë dytë, man. Hmm? Kanë dytë. Se besoj. Po me me i loni not për jashtë. Me i loni not për jashtë. Ja. A ti di që unë jam ai që s'kam përjetu as shoqërus, kryefermeri, as preferum, as si gjo fare, fare, fare. Da. Oh, hey, sister. Të që në Okej. Mere këtë, lake. Ylli. Që të më... Brenda. Oh, Andrea! Andrea! Mama, brenda! Ej, Shtefën. Yllo, më, si të kom? Mire? Me qa, me qa note e vlerëso? ej, ej. Në notën 8. O lake, ku në dhomë gjumit thanë? Në dhomë gjumit? Ej, hajde rrim, njoni ke i koltuk, tjetri ke i koltuk, tjetri ke i koltuk. S'ke kohë për gallat. Hajde. Ama hajde. Zej i koltuk ti, po vin. Ja, shtriu ti aty. Ok.